në rrugë kryesore të qytetit në mesditë. Dhe gjerë sot nuk ekziston asnjë pistë në hetimin e kësaj ngjarje për shkakun e vetëm sepse pista e vetme është pista shtetërore. Që ditën e parë informova shqiptarët se kjo ishte një vrasje, një masakër me licencë qeveritare të Edi Ramës. Sepse banda Bajri është banda e cila rëmbeu mandatin e kryetarit bashkisë dhe e është betur Edi Rams se do i garantoj mandatin në Shkodër me dhunë dhe terror. Banda Bajri në kundër shpërblim për shërbimet kriminale që i bën Edi Rams qeverisë ti është autorizue të pastroj si pas gjuhës tyre terenin nga çdo lloj vështërsie që mund të ketë për të siguruar mandatin. Kur unë deklarova se pjesëmarrëse në këtë masakër është policia e shtetit të Shkodrës, mondi i cili u duhej atyre si pas regjistrimeve për të kryer ca punë. Na duhet mondi se kemi për të kryer ca punë. Mondi qëndron në krye të vendosjes së narkopolicisë në shërbim të bandës. Por nuk është vetëm mondi. Mondi tjetër në krye të ministrisë është një përfaqësues i njerëz prej bandave më të rrezikshme të Shqipërisë dhe të Ballkanit i Troplinëve. Ai është emëruar aty nga banda e Troplinëve për të mbuluar të gjithë dëmtarinë e tyre dhe të ortakëve të tyre kudo në Shqipëri. Kurse mondi tjetër famëzi në krye të policisë, implikuar në trafiqe por dhe në vrasje, siç flitet rëndom, përfaqëson bandën e Elbasanit. Kur do njëherë krimi nuk ka patur përfaqësues më të fuqishëm dhe më të shumët se në qeverin aktuale të Edi Ramës. Vetë Edi Rama pohoj sa i është përdorues, ka qenë përdorues i ankroçatëve dhe se mund t'i dalë emri kum i cituar. Dihet se Edi Rama për përdorim skaj i sisi është denoncuar botërisht në mediat më të mëdha të botës nga ish partnerja e famëziut Meg Gonigal, mbasi ajo thotë se me bisedat e tij të gjata me Sky CC nuk ishin të sosur me Edi Ramën. Por përfaqësues tjetër i botës së krimit në qeveri është Tauland Balaja Bala Bego Jaris e të tjerë. Një kriminel me dokumenta i vërtetuar se është akuzuar për vrasjen në sallën e gjyqit, nga dëshmitar në sallën e gjyqit.
me dokumenta i vërtetuar se ka ndërhyrë në mënyrë intensive për të dhënë tender bandave. Me dokumenta i vërtetuar se ka liruar, ka urdhëruar Vastakën të liroj vrasit e Lulzim Kullës, terrorist që vendosen në shalin e biçikletës, tritolin për ta hedhur atë në erë, por dhe kalimtarë të tjerë. Udhëtimi Altin Dumanit në Shkodër ishte dëshmi e kthimit të kriminelit në vendin e krimit, sepse krimet e kryera në Shkodër që të gjitha flejnë në dosjet që mban në sirtar me i likë 100 herë se Nureddini Altini i prokurorisë speciale. Pra, siç e shifni, kaluan 10 ditë, ndonë se Shkodra e din shumë mirë, edhe doresin, edhe prositësin, por këto nuk mund të, këto do po i mbyll. Altin Dumani po i mbyll mondi i Sulës, po i mbyll proda i bandave, hoxha i bandave dhe Edi Rama që ka licensuar. E konsiderova domosdoshme të paraqes para medjave dëshmin tjetër pra